Kombëtarja 19 vjeçarëve të Shqipërisë e drejtuar nga Shkodrani Armando Cungu e fitoi miqësorin e parë të luajtur në Podgoricë me rezultatin 1-2, por malazezët nuk vonuan të kundërpërgjigjen duke e fituar miqësorin e kthimit e luajtur në Loro Boriçi të Shkodrës. Për kuqezint, golat erdhen ashtu si në ndeshjen e parë nga Kevin Shkurti dhe Rok Toma. Shkurti realizoi me penalti në minutën e 62, ndërsa Toma e dyfishoi rezultatin në minutën e 80, por që nuk ndikoi në shifrat përfundimtare pasi Malizi shënoi plot 3 herë në portën e vendasve. Në pjesën e dytë tekniku Armando Cungu aktivizoi edhe lojtarët që kishte në dispozicion duke bërë ndryshime në formacion. Duhet thënë se të dy takimet ishin teste mjaft të vlefshme për kombëtaren e 19 vjeçarëve për të parë gjendjen e lojtarëve më të spikatur të kësaj grupmoshe. Shumë i thashëm, të jemi sinqert. Po mërësisht edhe fitores, Malzi, nuk ardhi si rezultat i lojës tonë. Ma shumë ardhi si rezultat i gabimeve të kundërshtarit. Me gjithë të kjo është, ishte ndeshje miqësore, vazhde e po thojmë në konfigurimit e ekipit, kishim metë një pjesë të lojtarëve të cilët ishin pavëzhgu nga ana jonë, dhe cilët ishin prezent edhe në Malzi, edhe sot, sidomos, mundu me mua te për fokusin edhe minutajin të këto lojtarë. Besoj të shti ka arë momenti që nuk edhe koha nuk kena ma në dispozicion dhe natyrshëm që do të ullën dhe bashkë me stafin dhe do të marrin vendimet e duna për ata të cilët kanë kontribu, kanë bindë ma tepër për të bëhë gati për Europianin. Kjo është të në lojtarë të cilët kena pas mundësina e në ofru në përmjet skauta, në përmjet informacioneve që kena pas. Të fundit në kënë këtë moment, nuk e di nëse mund kena në një, po thojmë na, lojtarë tjetër të cilët mund të na dalin momentet e fundit, megjithatë shumë vështirë është. Ju e dini besoj shortin, losim Belgjik, bajnë eliminatorët dhe kanë Spanjën, Belgjikën edhe Rusinë. Rusia nuk luan për shkak të dënimit që kanë marrë. Do të losim me Spanjën edhe me Belgjikën me super fuqi botënore. Kështu që edhe na duhet kërkojmë një nivel tjetër, një ritëm tjetër, një përfaqësim tjetër. Edhe skuadra mirë ishte, po këtë lojë fundit kena luajtur mirë, po s'na dha fitore. Në lojën e parë kena jap gjithë shpirtin ndeshje, por në këtë ndeshje ishim disa i qik lodhë.